Assalamu alaikum të dashur fëmi. Sot do të flasim për ndërtimin e shtëpisë së shenjtë Kabes. Në Arabi, gjendej një luginë e thatë ku asgjë nuk rritej, askush nuk jetonte aty. Nuk ishte ujë për njerëzit dhe as për kafshët. Allahu i kërkoi profetit Ibrahim alayhis salam të linte Haxherin dhe Ismailin në atë luginë. Ismaili i vogël ishte i etur dhe filloi të qante. Aty erdhi Gjibrili dhe goditi tokën me krahun e tij. Dhe befas uji filloi të buronte nga shkretë të tjera. Ky ishte fillimi i burimit Zemzem. Një burim që i dha ujë një lugine të shkretë. Shumë njerëz erdhën dhe ndërtuan shtëpitë e tyre. Kështu lindi Mekka. Një ditë, Allahu urdhëroi profetin Ibrahim të ndërtonte shtëpinë e Zotit, Kaben. Profeti Ibrahim dhe Ismail u ngjitën në kodër dhe kërkuan gurë të mëdhenjë. Ata i shtyn gurë të mëdhenjë drejt luginës dhe kur u mjaftuan, filluan të ndërtonin shtëpinë. Ata ndërtuan muret, pastaj dyshemen. Ishte një shtëpi e thjeshtë, por e bukur. Në çdo kohë, ndërsa ndërtonin shtëpinë e Zotit, ata thirrën: O Zot, prano punën tonë. Prano këtë shtëpi që kemi ndërtuar për ty. Ata gjithashtu u lutën duke thënë: Zoti ynë, bën na neve dyve besimtar të sinqert ndaj teje, dhe nga pasardhësit tanë njerëz të bindur ndaj teje. Na e mëso rregullat e haxhit dhe pranoje pendimin ton. Vërtet, ti je falësi, më shirploti. Zotyn, dërgote ka ta një të dërguar nga gjiri i tyre, që t'ju ledzoj shpaljet e tua. Tu mësoj atyre librin dhe urtësin, e ti pastroj për indytësis se i dhujtaris. Vërtet, ti je i plotfuqishmi dhe i urti. Allahu dëgjoj lutjet e tyre, dhe shumë kohë më vonë, lindi një profet i madh në Arabi. Ai ishte profeti i mbar njerëzimit, Muhamedi alayhis salam. Nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut, dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguari i tij. Esselamu alaikum.